Kjo është blogu i fundit e Kosova Today dhe zakonisht për kujdesemi që këtë pjesë të emision ta kemi pak më të relaksuar, ndërsa sot i kam edhe kolegët e mi gazetarë në studio, e gjithashtu edhe në lidhje direkte do të flasim për showbiz. Po ja filloj prej Angeli Dikollit, të cilën e kemi në lidhje direkte nga Tirana. Përshëndetje Angeli. Si je? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi ju kemi edhe ne në Kosova Today. Dhe në studio kemi zonën Anjeza Gubetini, kolege dhe gazetare. Përshëndetje Anjeza. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit që jeni sot këtu me neve, si dhe mikun e emisionit ton Miftar Zeinullahu, të cilit i referohem ndonjëherë edhe si Tali. Përshëndetje Tali, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Tali, pianisi bisedës direkt me ty, edhe po flasim për një dyshe shumë interesante. Këto dytë i pom dy eksat të një dyshe e të famshme me një fotografi së bashku. Po bëhet fjallë për Amir Rahmanin edhe për Gjuli Nurën. Gjuli, cila ishte dikur në lidhje me Noizin, Aldoj se ishte në lidhje me Noizin, e ndërsa Amir Rahmani ishte, do me thonë, edhe zyrtare lidhja me Eraj Strefin. Shka me ndënë, pse është postim këto ditë? A me ndënë se ka mujtë me qenë një farloj replike e këti postimit? Që po e shumë edhe e kongës? Gjuli është e smutë për vëmendjen. Lip gjithëshysh me morë vëmendje, pishdo artisti, pishdo kolegu që delin. Kështu që Gjuli vetë se po, se qëfarë vëmendje murë Era dhe Noizi në koncertin e tyne, me performancën e tyne, do me thonë. Ajo lëvizja, ajo sensorje. Fix për ato lëvizjet, edhe Gjuli nuk është qaqë qash budol një farë forme, që mos me kuptu që mundet mu bo lajmë direkt, që ose del me ishin e Erës. Edhe tu e marë parasysh që ka thonë edhe vetë që ka qenë lidhje me Noizin. Kështu që besoj që është tjesht që është e vëmendjes për të. Une nuk menoj që është krejt e vëmendja, une menoj që Gjuli ka gjelozi. Do thotë Gjuli e do Noizin. Une mendoj, sarë që përmendet Noizi, ajo vrejet në ftyrë dhe në shpreje dhe në sanë që më kalonë shumë për shtypje është që sare pytin për Noizin, ajo i kthehet me rigels, jo Noizi, që do me thonë për të është diçka ma personale. Edhe në menoj që kjo rast është ma shumë gjelozi, ka gjelozu në këtë rast, Gjuli. Angeli, që farë me ndonë ti? Në fakt edhe unë jam me mendimin e kolegut, edhe me ndoj që Gjuli si personasë, zgodzo personasë që do të përfitoj nga kjo pjesa e vëmëndjes edhe nga gjithë pjesa e vëmëndje se publiku ka ku drejt Noizit. Ne gjithë dim se sa personajit dashur është Noizit në Shqipëri, po ashtu dhe në Kosovë, dhe ka dashur që të përfitoj. Jo vetëm në këtë pjesë, por si personaj në tërsinë e saj, Gjuli është një personajit cili do të marrë vëmëndje nga skupet mediatike, nga pjesa e përfordjes në për portale e të gjitha këto merat. Por, me ndoni se kjo takimi i Gjulit me Amir Rahmanin, me futbolistin e Këmtarës, është bërë për gjelozi, apo fotografia është bërë për gjelozi? Sepse mund të kënë dohë disa nxarje, brenda... Ajo ka qenë rastësi, se Gjulit pa ditlindjen, edhe në momentet e ditlindje saj, ajo foto u shkrep. Kështu që sigur të ka në rastis një vend së bashku si kjo me Gjulit me Amirin, do me thonë. Ose, a ka mundësi që e përfirë kjo? A ka mundësi që e ka firë? Nuk se besoj që ka shku dhe në qatë pikë, sa që me thira mirin, me thonë hajde dhe... Për ditë lindje, tu mëse njovë, se e dim që Gjuli në kështë që ka kalzun për një farë lojmitësie për shumë me Amirin. Po, gjithë shka unë për thëmë, Gjuli din me marë vëmendje dhe ku nuk është vëmendja për të. Nuk është vëmendja për të? Nuk është. Faktikisht nuk është. Amirin Gelet i dashur i fundit i këngëtares Era i Strefi dhe Era dhe Noizi kanë lansuar dhe dy projektet këtë verë që rezultuan te për të sukseshme. Pra, është kjo pjesa që e thashe pak më përpara që Gjuli ka ditur se si të manovroj këtë pjesë dhe të futet këtu për të bërë më shumë mediatike. Okej, mirë, të Anjez, a besën se mund të ketë diçka në mes të dyshës Rahmani dhe Nura, Gjuliana Nura, Gjulit dhe Amir Rahmanit, apo kjo fotografi është thjesht një fotografi shëqërorë në një prej lokaleve që të? Jo, nuk mendoj që mundet me pas këta dy diçka bashkë, Gjuli, Qyshe Ceku edhe kolegu, kjo veq i ban gjanat për vëmendje dhe nuk besoj që këta dy mund me pas diçka bashkë, po kjo
është pak ngacmuese Gjuli edhe qyshet që i ka dhe më herët, është krejt, po, është krejt e gjelozia e Gjulit. Unë e menoj që Gjulit i ka me... Gjulit ka të duke tregun e gazetaris që ka bëhat lajmë të bëhat edhe i dim pikat kryesore ku mundet me... Unë e menoj që Gjulit i ka me të pak marat. Për Gjulit në tentova me thirë telefon, po problemi saj është që nuk ka valj edhe me na të regu sakt nësë është gjeloze për e gjelësin edhe cila është... Apo do më mendjale. Do të ashojmë dërko, për një emër tjetër shumë interesant. Angeli, po filloj me ty, sepse pas taj kështu nuk po të mbesim bërgj. Një emër shumë edhe një shembul shumë interesant është Ai Tajnës. Me gjithse u tentua të blokoj, ajo shkoj viral në për TikTok. Qyshe komenton këtë pjesë, sepse shpesher kundër marketingu e bën punën më të madhe se sa vetë marketingu. Është e vërtet, në fakt në TikTok kënga si Ai e Tajnës është përdorur me më shumë se 1500.000 video deri tani, duke e kthyer këtë këngë në këngën më virale dhe me koreografi nga më të ndryshme. Në fakt, një përdorim i cili pasiron kështu edhe popularitetin e këngës. Është e vërtet, ndonjëherë kjo pjesa që mund të jetë si një anti-reklam fejt në një vëmendje akoma dhe më shumë më të madhe. E shikoj pa diskutim si një gjë që, okej, për pjesën që ndoshta nuk ka dashur që videoklipi të shkoj ashtu si që ajo do të donte, por në fundit e pati atë vëmendjen e saj, për të mos folur më vetëm për popularitetin që ka marrë në për rrjetet sociale, në për portale dhe gjitha me radhë, në rrjetet sociale në YouTube me milionat e saj, por gjithashtu është bërë mjaft popullore si material, edhe në botë. Ka prekur pjesë ndërkombëtare dhe këtu vlen të përmendet një lloj suksesi për këngëtare. Talë, tu morë me shumë konspiracion, dishysh krejt bota ja ka njësë me më dokë konspiracion. Në fakt, konspiracion për më dokët edhe problemet që i kishin me Rinar Hykollin Tajna. Tash, në qëtë pikë, a me ndoni, kërë shojmë se këto probleme një farforme e kanë fuqizu Tajnën, a kanë mujtë me qenë dhe planifikume? Të e po edhe masa, për masa që murë kjo histori me Tajnës e menagjerit, nuk e besoj që kanë mujtë me bo për vëmendje një gjatë tjilë. Unë thomë personat, artistat, sidomos që mundohen mu për balt prej eks personave tjerë, ata gjithmonë kanë me dalë fitimtarë, se një artist, një talent, publiku e vlerëson, jo menagjeri. Kështu që Tajna diti me ardhë, ma ndryshe edhe me kongën që vetë se u rikëthy në skenë. Edhe është njëni pej projekteve të saj që lirish mundu me thonë është ma e pëlqyme, edhe është u shku viral edhe në shtetet e tjera të botës, jo veç në Kosovë edhe ku dhe që folët Shqipë. A një zapë vrentin i Tajnë ndryshe pak në menagjimin e vetës tashme që është? Nuk kam komend për këtë pjesë, po që e kam përmend edhe në disa video tjera të mija, që qysh kur ka fillu kjo skandali këty në dyve, unë e komendu që këta e kanë planifiku. Po, e ta me ndon hala? I qëndroj njëtit mendim, pasi që unë e mendoj që shumisa artistëve tonë e kanë bërë rrugë, për me nejtë në qëndrët vëmendjes me skandale. Unë i qëndroj njëtit mendim edhe mendoj që masi që veç ja fali shumë shpejt rinori, këtu ka pas edhe diçka, nashta masi që Tajnës veç i ka ra, pak nëse mu i me thonë vëmendja. Tajna vëmendja, ka pas shysh për i jo, masi që ka bu një pauz, nuk është që u mirë nëjnë kosh me të. Jo, kanë shkru për palet, kanë bo edhe emisione për Tajnën, sa s'ka qenë. Sa kom po anën, une nuk kom po që u mirë dikosh që shenë mirë ma heret me Tajnën. Nuk kom po emisione që kam bo veçanaresht për raportin pëse Tajna është do prej emisionit, prej muzikës, edhe qka është ndodhë me menagjimin e saj. Talentin Tajnës. Tajna është edhe ka me konë gjithmonë reperja ma e mirë që kam mujtë me pos Shqiptaria në herë. Kjo është mendimi jëtë personal, mendoj, se nështë ta mu nuk masë shumë të madhe që është të pëllqy. Këtu që është ma e mirë se me Linda Tajna? Po, definitivisht. Masë i do mësë me Linda me prurjet e fundit. Deshta mu në artë një pjesë tjetër që i kom po publikun të e komentu që... Dhe me Linda e ka për krapa këta një projekt. Deshta mu në artë e pjesa që kanë thonë jo, po kjo e ka talentin dhe si duhet menageri e kështu. Unë e menoj që menageri kësa ja ka jetë një shtytje shumë të madhe edhe ka pru që të ku është të ku edhe vetë rinori, se edhe vetë rinori ka përmend që shumë labelat tjerë
e kanë marrë tajnën edhe as në kongë se kanë bo. Po që se ti e një tajnën veç... Që se publiku e një tajnën veç për i Kolumbianës, atër kanë bo shumë gabim. Se tajna para se me qitë kongën Kolumbiana u fule në përpërtolje për një kover që e ka bo me kongën MC Kreshës Thirik e Qoqet. Ka qenë një gumë. Që është që e kanë njoftë në kosh? Po, e kanë njoftë si Dorentina, nuk kanë njoftë ta mënë si tajna. Kështu që ajo e një tajnë artistik që ka shtu më rrëmë, pa është të tërmu a betë. Po dhe Kolumbiana nuk ka dalë në Rinar Hykollin, në Sardinë. Nuk ka dalë në menagjimin e Rinar... Nuk ka qenë në menagjimin e ti, për thjesht është punu në për studiot ku e ka drejtu Rinarik. Mos të mesin Borzë dhe Angelit. Angelit është duke thënë diçka dhe normalisht në galarësia duhet të tajabim krejt hapsiren, nuk muj me repliku shumë. Jo, edhe unë mendoj që sa dojë sukses shumë që të jetë një artist, apo pa diskutim që dhe talenti tajnës është parë dukë shumë ndër vite, edhe pa diskutim që publiku ka arritur ta identifikoj, atër gjithashtu mendoj që pjesa një menaxhimi pa diskutim që i duket, dhe një menaxhues i mirë pa diskutim që i bën punë një artisti, për ta shpalosur dhe për ta hedhur akoma më tej, por jo vetëm për këtë pjesën e shpalosjes dhe për të fituar kështu një vëmendje me. Po mirë atëherë Angeli, pse nuk ka edhe artista të tjerë kaq suksesshëm sa tajna menaxherin fjalë, me që menaxheri e pas ka rolin as të madh. Tani ka mendje që ka pasur Rinori Kulli. Angeli, të lutem. Menaxhim, s'është kur. Angeli, ka lutem. E kam një lidhje direkte këtu tani, ju lutem për pak qetësi. Aja kalon. Alo, përshëndetje Xhuli. Alo, përshëndetje, për aktualisht Xhuli jemi Kosova Today, jemi live, edhe dëshirojmë të aboni pyetje shumë thjesht, po diskutojmë këtu për fotografinë tënde dhe të Amir Ramanit. Dhe pyetja jonë është, nëse këtë fotografie ke bërë me ndonjë tendencë, nëse ka diçka që fshihet pas kësaj fotografie, apo është thjesht një fotografie qastit? Përshëndetje mas përri të gjithve juve dhe kush përna ndëgjone dhe përsh kush përna shikon për momentin. Atëherë, si që dini, Kotër Korreko është dikindja ime dhe ishëm blidhë shëqëria në një lokal këto në Prishtinë dhe rastësisht ishëm të gjithë bashkë qunat e komptores, disa pejtymve dhe edhe personin e fjallisht. Edhe s'pas ka gjetë lojtar tjetër me bofët të veshme. Duket kemi probleme me Xhulin. Xhuli, a fshihet diçka prapa kësaj fotografie? A keni diçka me Amir Ramanin? A ka ndonjë tendencë? Ah, kjo showbiz olimpik gjithmonë. Na u nalë, në regull, jemi. Atëherë Xhuli të regoj që ka qenë një fotografi gjatë ditëlindjes saj, në fakt po e ka pas ditëlindjen, se si jena kretë në regull. Kalojmë tek pjesa tjetër e emisionit, nëse s'kena diçka me shtu në lidhje me këtë pjesë. Angeli? Jo, nuk kam diçka. Ishe duke na thënë diçka për Xhulin ndërprejo bisedën, sepse na telefonoj për mi i kjartësu senet. Mira, atëherë pëndalje me tek një dyshe tjetër, Anjezë, dhe këtë pjesë për e filloj me ty. E pa spotin e fundit Blerandës? Po, e kam pa. Edhe qështë të dokë për spotin? Nuk e di. Për një me këta që po janë në Big Brother, nuk po din më unda kur po dalin, edhe po mendojnë që tu e marrë në njënin për i tyne në videoklipe për ju dhejzin kongë ma shumë, që shtë po menojone, edhe nuk e di. Muzika kështu për mundë dëgjue mirë, po vetë fakti që e ka marrë shqipe në videoklip, po dije që e ka marrë vetë sa për me marrë pak ma shumë shikushmëri, o ne po mendoj, që që ka mbo pas zëp Big Brother-e. Edhe që ta mërë menja talë, pse bashkë Shqipën e morë? Po, se Blerando e po edhe veqë, mas Big Brotherit, ajo qendra e vëmendjes tina që e patë të mbikës, oke, vitë se janisi me ra. Edhe qka me bo, e ka po kur ka dolë jashtë, se ushtë përfullin ekstrem shumë me Shqipën si një qifti mund shumë rana shpis, edhe ka po shumë fanpage që im përkrojnë të dytë me konë qift bashkë, edhe kjo është njona prej arsyeve që këta dy jënë të lujtë edhe me publikun, se dje e posh një storje të Blerandës ku ju drejtojt publikut se ajde tash mi aqilu ju se cili kush kujna ka bo follow i pari. Do me thonë është një loj e tyne, një loj marketingu, nuk e tregoj për audiencën personin fjallë që ishte Blerando, për që e la që publikun një farë loj kure ishte se me kuptu se kush kujna ja bo një follow. Edhe për që të arsye menoj që është gjithë shka të u bo për momentje. Kjo ka qenë e ditën që veç ka me marrë shqipe në video klip. Kjo ka qenë veç e ditën që ka me marrë shqipe në video klip. Rikëthejme të këte, Angeli. Po, vetëm pas pak. Ka qenë e ditën që ka me marrë
marrë shqipe në videoklip se masi që kam pas afirmitet të dy dhe si gjdo këngtor që ka qenë në Big Brother e ka bu të një të një gjest. Dhe më thonë, nuk besoj që ka marrë vëmendjen që e ka lyp. Angeli? Po, të gjithë e dim të atë qiftet eci në showbiz, dhe akoma më shumë qiftet të cilat dalin nga shtëpitë më të njohura si Big Brother VIP në Shqipëri apo dhe në Kosovë, se sa këto qiftet ecin dhe se sa këto qiftet kanë impact në publik, është një strategji goxha e mirë menduar në fakt e Blerandos, pa diskutim që dhe Shqipja këtu ka ato interesat për fitinet e veta për të marrë pjesë në këto materiale dhe për të bërë më pas edhe publik e kjo gjë. Angela, Anjeza, më falj, diçka më boni shumë për shtypje për me në tali do fanpage. Edhe tash, one si kran e kam për shtypjen që këto fanpage me nëgjohen në fakt nga vetë artistat. Cilë është mendimit? A qelin vetë artistat fanpage për vetën? Ose ftyrat e famshme, pavarësisht kush janë ato? Nuk e di, tash ti prej artistat të unë, pritë gjithë që kam. Nuk është diçka që nuk mujna me mendua, se mujnë edhe me, bo se për një me, artista ton, nuk bojnë diçka, si do mos kove të fundit, unë e menoj që këtyni ju duhet një pauzë këgja gjatë, edhe me marë veten, se kove të fundit nuk janë të bo bashkë heqë kur gjo, nuk janë të bo diçka të re, nuk janë të bo diçka që mena e marë neve vëmendjen, edhe unë e mendoj që këta më bojnë gjithka për, veç për skandale, që me bu diqka për më ufol, diqka që flitet shumë shkort në për media. Unë nuk menoj edhe soj përket edhe muzikës, unë nuk menoj që kena mu muzikë edhe kongë që kanë menajt gjatë menjën tonë. Po, pikër është të doshtë, a më ndollë edhe me vazhdu me njerë për dalë të talë i talë. A me ndonë, a isha duke dëgju sot muzikë, il shova hitet shqip, edhe isha të ubo gati për emision, ndërkohë nuk po e përmeni emrin e një kolegës, erdi dhe tha, qka është kje muzike parkut lojnave, që shkojnë në Luna Park. A me ndonë që jena të prodhu muzikë që ka me lanë gjurëm, apo është krejt muzikë për fast consume? Jo, këta e kanë thjeshtë për dy javë, dhe sa ti marrin do klikime në YouTube, dhe kanë nga tyne vetë se harrohet, abëden. Jënë të sjellë projekte për sezon. Shumica do ja qëllojnë me prurjet e tyne, do vetë se ja huqin ka njerë edhe me kanë edhe me klip, abëden. Mu përshamu kërë rosti i nëjzit me erën, dy projekte që i solën, nuk e di, e këmë për cilë edhe koncertin e nëjzit, po njëra e era i strefi që përmenimin të emë është tjeshtë performuse, era i strefi, jo këngtare, se një këngtare ka guximin me dollë me këmë me zotë vetën. S'kena ma shumë ku talë e gjetëm temën, kena minda performuse të dhe këngtartë. Angeli, falem dirët shumë që ishe pjesë e Kosova Today sëtë. Anjeza. Falem derit shumë që ishe pjesë e Kosova Today sëtë. Angeli pres me të posë në studio, gjithashtë dhe Anjezën pres me posë në studio. Së shpejti, pra besoj që kemi me u po, se për shofbizën të unë kemi qka me folë. Falem derit shumë, Tali, falem derit shumë, që jemi pra më kësë studio. Falem derit ju përstesën e shime kësët. Falem derit, shkëputemi për një sigël të shkurt dhe pastaj rikëthejemi në përmbyllën e...